Kohën më të madhe të rinis time e kam kaluar duke pas një dëshirë të nxeht që nuk mund të ja thoja askujt. Kisha shumë dëshirë që ta bëja atë punën në shtrat me hallën time. Nuk I vë vetes faj në këtë gjë, pasi që halla ime ishte shumë e bukur dhe shumë e nxeht. Asaj I pëlqente të tregonte trupin e saj të nxeht, duke veshur gjithmonë rroba shumë të ngushta që I rinin pas trupit. Nuk kishte fare nevojë që të fantazoje për trupin e saj, pasi që ajo I nxirrte pothuajse të gjitha format për jashta. Fustanet e saj të shkurt tregonin shalet e gjata e të lëmuara si një surkadhe, ndërsa në gjoksin e saj po ta fusja kokën do të humbisja aty. Aq shumë që me pëlqente halla ime, sa që isha I detyruar që t'ja lypja dhe t'i bëja kërkes për një natë në shtrat. Herën e parë nuk e priti mirë, pasi që ajo me konsideronte si një djalë të lasdruar dhe jo serioz. Ajo kishte frikë që të pranonte, sepse I shkonte mendja që unë nuk do e mbaja sekret nëse ne të dy do të kënaqeshim në shtrat. Por edhe mua më ndëronte mendja shpesh, dhe nga një herë edhe tërhiqesha dhe thoja mos po bëja gabim. Fillova të mos shfaqja interes për hallën time, dhe tamam në atë moment arrita që hallën ta bëja për vete. Kot nuk thonë që femrat janë si hija, po ti ndjekesh nga pas, ato të ikin, e po të ikesh nga femrat, ato të ndjekin nga pas. E njëjta gjë ndodhi edhe me hallën time, si çduket, asaj filluan ti mungonin ato fjalet e mia thumbuese dhe komplimentat që ja bëja për ditë vazhdimisht. Filloj tani ajo të shfaqte një interes më të madh për mua, dhe mundohej edhe të me bënd të gjeloz me disa veprime. Ajo mbushi 54 vjeqe në shtepin ton dhe akoma nuk I ka dalur fati, pra asnjëherë nuk është martuar. Një ditë kur po rinim në shtepi së bashku dhe ishim vetem, ajo vjen dhe me pyet për martesë. Më thot kur do martohesh ti e të na bësh një dasëm. I thash pse ke hallin tim, shiko hallin tënd që vajte 54 vjeqe dhe akoma s'ke gjetur burr. Dua të jem femër e lirë, më tha ajo, zdua që të kem mbi kokë një burr që do më mbylli në shtëpi, dua që të dal kur të dua dhe të kënaqem me kënd të dua. I thash ti mund të dalësh kur të duash, ama nuk e i ke mundësit që të kënaqej me këndo ti. Për shembol me mua nuk e shanse me që të kënaqej, sepse do të të refuzoj, edhe po të me thuash, i thashun halësime duke nga smuar. Në fakt, unë akoma mbaroja mbasaj, por po mundohesha që të nga smoja duke bërë të vështirin. Që kur pas ke ndryshuar ti, më tha mua halla, ti gjithmon je lepir mbas meje, ndërsa tani e pas ke rritur mendjen dhe qenë ke bërë një mendje madhë. I thash ka plot vajzat e reja, e pse të të shikoj ty e të shkojnë nga mbrapa, ti që vajte 54 vjeqe dhe ke filluar që të rudhej në fytyrë. Është vërtet më tha që rudhët në fytyrë nuk mund t'i fshehi, por trupin e kam akoma si kur isha 20 vjeqe. Qohu një herë në këmbë, i thashun halës, dhe rotulohu që të t'i shoh format. Ajo unë grit dhe në vend që të rotulohej, filloj t'i hiqte robat një nga një. I hoqi edhe sytjenat dhe gjoksi I saj I rumbullaket që ishte varur pak nga madhësia, mi qoruan sytë. Ngella unë me goj hapur, qfar lekure që kishte halla, të lemuar
si kur akulli I shkrir. Shalet e saja të drejta dhe vithet që I rinin të fryra dhe të ngritura më çmenden fare. Nuk mund të rria aty në divan duke I shikuar, por unë ngrita dhe I bëra ca hapa drejt halles dhe ju ofrova. Po shikoheshim sy me sy, dhe ndjeja frymarrjen e saj shumë të nxehtë. Ja vendosa duart në faqe dhe po ja mbaja flokët, ndërsa halla uli syt poshtë sikur kishte turp nga ky afrimiteti jon. E zjata kokën dhe për herë të parë shijova buzët e saja të zjarta që nuk I kishte shumë të trasha, por I kishte mjaft të ëmbla e të lëngshme. E putha duke u dridhur nga emocionet, por edhe ajo filloi që të me puthte mua dhe me duar filloi që të me zhvishte. Filloi të me hiqte kemishën, me hoqi pantalonat edhe breket. Dorën më vendosi të gvezet e mija dhe mi shtrëngon të lehtë. Me dy a tre levizje, arriti që të mangrefi shkopin tim. Unë I hoqa duart nga flokët e saja, dhe tani ja vendosa tek gjoksi I saj, I cili është I butë si pambuku. Ishim të dy në këmbë, ndërsa halla ime nuk e hishte shkopin tim nga dora e saj. Filloi të matunte, por shumë avash, ndërsa unë e mbërtheja me duar dhe ja vendosa dy duart e mija në vithet e saja të buta. E shtrëngova fort të gvithet dhe me vinte një dëshirë që t'ja shqyeja e t'ja ndaja në mes. Nga që ishim gjitur me njëri tjetrin, shkopi im u fut mes shaleve të saja, dërsa jo I mban të këmbet pak të hapura. Ne akoma nuk I ndalonim puthjet dhe nuk e kisha ndërmend që të ndalesha, por halla u ol në gjunjë dhe filloi që të ma merte në goj. Qemet e paren herë, ajo arriti që ta glaberonte brenda gojës e saj të gjithë këtë shkopin tim, sa që me hyri friga duke menduar mos e kisha këtë shkopin tim shumë të vogël dhe nuk do arria që ta kenasja halën. Por dyshimet e mija do të vërtetoheshin pas pak, kur të ju tregoj se sa shumë e bëra që të rënë konta ajo, pra nuk e kisha të vogël, por mjaft e madh për dërisa ajo bërtiste si e çmendur. Kur ajo përfundoi me ato metodat e saja, duke ma marrë në gojë, unë ngrit në këmbë dhe me tha mua që të ulesha në gjonjë. U ula unë, dërsa halla qëndronte në këmbë dhe njërën këmbë të saj, ma hodhi mbi shpatullën time dhe ma ofroi zogun e saj te goja ime. Zogu I saj I lemuar dhe me lafshat e dredhura me nxehur shumë. Rëshita gjuhën time 10 minuta pa ndërprerje në zogun e saj dhe vazhdimisht ndëgjoja ca pika lëngu që I pikonin nga zogu I saj që kishte filluar t'i rridhte të lëngë. Halla me kapi për flokësh dhe me ngriti lartë. Pastaj shkoj dhe ul me gjojnë në një karike, dhe unë e ndoqa nga pas dhe po I qëndroja mbrapa. E mora shkopin tim me dorë dhe e shtrëngova fort. E shtrëngova kokën e shkopit tim dhe koka e shkopit u frye me shumë nga shtrëngimi dhe ashtu ja rëshita dhe në gjysëm. Pastaj e hoqa dorën dhe ja futat të gjithin dhej të gvezet e mija. Ajo rënkoj që më të paren herë dhe me tha sa të madhe paske zemra a halës. Ajo fjalë me dha edhe me shumë vetë besim dhe uri që t'ja shyeja zogun e saj që e kishte për merak. Gjithnje ja fusja thell duke ungutur gjithnje me shumë. Pas dhe 10 minutave që kishim filluar, me erdhi që të derdhesha për të paren herë, dhe e pyeta se ku e do lengun që të ta derdhi.
Ajo e ktheu kokën pas dhe me shikoi në sy. E pastaj më thot: "Nëse doni të ndigjoni historinë deri në fund, bëjni videon like, a nëse doni të përfundoj historinë këtu, bëjni subscribe. Të gjithat ata që duan të ndigjojnë historinë deri në fund, bëjni like videon."